gjithëve ju edhe të gjithë këtu që janë në sallë. Më falni për ndërhyrjen e dytë, po më provokoi komisioneri edhe gëzuar. Gëzuar. Provokuam dhe ne të gati gjithë poshtë. Jo, ju nuk më provokuat, ju më frymëzuat. Provokuam nga ato që thatë ju, për të reaguar. Mendoj se ishit shumë herë më mirë se me epitetet e tjera, me gotë dhe jo me tema si kazan apo. Megjithatë, zoti kryeministër, Ja, nëse shikon, Tashi po provokohet jo, komisioneri. Kazani është një term, mos Jo, gabohem të unë lutem, tani. Jo, ta mbaroj, që ju t'jemi, jo, po jo, sepse tashi ju flisni për saktësi informimi apo jo. Kazani është një term i vitit 2017, mos gabohem. Mirë, po nga që ka qenë termi i duhur, ju ka mbetur në mendje. Dhe ky ka qenë dhe qëllimi, që t'ju mbetet në mendje dhe mos kemi nevojë t'ja u përmendim më, e kupton? Kështu që unë se kam përmend më, por ka mbet në mendje. Dhe po të pyesësh popullin shqiptar, populli shqiptar e konfirmon dhe sot.